A mund të agjerojnë të sëmurët nga talasemia? Të sëmurët nga talasemia kryesisht nuk kanë pengesë për të agjeruar, por të prekurit nga talasemia majore, të cilët kanë nevojë për injektimin e vazhdueshëm të gjakut, nuk duhet të agjerojnë. Të sëmurëve nga anemia u këshillohet që 1. Patjetër në programin e tyre ushqimor të përfshijnë ushqime që përmbajnë mish dhe perime. 2. Të konsumojnë në kohë ilaçet e këshilluara nga mjeku. 3. Të mos pinë çaj një orë përpara dhe 2 orë pas ushqimit. 4. Në periudhën mes iftarit dhe syfyrit, të pinë shumë lëngje.